Zonja e zotrinë, mirë mbrëma, po ndiqni drejt për drejt zhvillimet kryesore të ditës. E fillojmë këtë edicion lajmesh me informacione nga politika. Demokratët e Shkodrës po përdoren si top pingpongu. Kontratat e Godina, ku qëndroi Selia për 3 vite, është drejt përfundimit dhe sipas burimeve Partia Demokratike do të zhvendoset sërish tek ndërtesa vjetër pranë gjykatës së shkallës së parë. Partia Demokratike e Shkodrës ende nuk e ka një çatim mbi kokë ashtu siç i takon kësaj force politike në një qytet si Shkodra. Në fund të vitit 2014, demokratët nga Selia e vjetër përballë gjykatës së shkallës së parë u zhvendosën në një mjedis të ri që ndodhet pranë kishës ortodokse në Shkodër. Kjo zhvendosje e PD-s u bë pasi Ramiz Xhobaj u zgjodh si kreu i kësaj force politike për degën e Shkodrës, por mandati i Xhobaj përfundon këtë vit dhe nuk është e sigurt nëse do kandidojë sërish apo dhe nëse do të përzgjidhet përsëri. Ndërtesën e ka me qira biznesmeni Shefik Dibra, ndërsa pronar është Juana Kurti si trashëgimtare bashkë me dy të tjerë. Pas afro 3 viteve të qëndrimit aty, kontrata e PD me qira marsin e parë Shefik Dibra është drejt përfundimit. Vetëm pak ditë duhen që gjithçka të mbyllet. Në këtë mënyrë vetë kryetari i Çopaj, por edhe të tjerë nga Selia e PD-s po bëhen gati që të lirojnë atë Godin. Sipas burimeve, PD do të shkojë edhe një herë aty ku ishte më parë, tek Selia e vjetër përballë gjykatës së shkallës së parë. Zyrat moderne dhe mjediset e përshtatshme për një parti si PD-ja nuk do zgjasin më shumë se 3 vite. Godina e vjetër në rrugën Don Bosco nuk është as pak e përshtatshme për të shërbyer si Seli për një parti politike, për shkak se është e amortizuar, por edhe nuk ka mjediset e duhura. Në këtë mënyrë kjo që ndodh me PD-në e Shkodrës nuk është as pak e pranueshme. Kanë kaluar 27 vite dhe ende kjo forcë politike nuk ka një shtëpi siç duhet për të futur kokën. Askush nuk ka menduar për mbi dy dekada që të siguroj një vend normal dhe të përshtatshëm. Demokratët, nëse deri tani e kanë zgjidhur qëndrimin tek ndërtesa pranë kishës ortodokse përmes biznesmenit Dibra, tani nuk do mund ta bëjnë më këtë. Ajo Godin, pas qershorit të këtij viti, do t'i kthehet pronarëve, mes të cilëve është edhe Juana Kurti, sepse mbaron kontrata qeramarrjes. Juana Kurti jeton në Amerikë dhe është një prej atyre vajzave që guxoi të dalë kundër regjimit komunist në fillim vitet 90, duke u bashkuar lëvizjeve demokratike. Ajo kur mori vesh që ndërtesa saj i është dhënë një palë të tretë si dega e PD, u revoltua duke thënë se një i tretë nuk mund ta përdorë atë ndërtesë pa pëlqimin e pronarëve. Pavarësisht kësaj, reagimi i Kurtit nuk ndryshoi asgjë, ashtu siç as letra dërguar kreut të PD Lulzim Basha. Pas 3 viteve, ndërpritet çdo shans që PD të vijojë të qëndrojë aty, duke patur parasysh edhe pretendimet e mëparshme të pronarëve. Demokratët e Shkodrës do të bëhen gati të rikthehen në Selinë e vjetër, duke u përdorur si top pingpongu. KQZ në mbledhjen e së premtes vendosi heqjen e mandatit për deputetet Aqif Rakipi dhe Gledion Rehovica, pasi preken nga ligji i dekriminalizimit. Ndërko ka ardhur dhe reagimi ambasadës Amerikane në Tiran, e cila tha se e mirë pret këtë vendim. Gjatë mbledhjes së ditës së premte, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur me 5 vota pro, ndërprerjen e mandatit për deputetin e PDU, Aqif Rakipi dhe atë të LSI-s, Gledion Rehovica, pasi preken nga ligji i dekriminalizimit. Në listën e qarkut të Beratit pas Rehovicës, rënditet Silva Caka, e cila ka shumë mundësi të bëhet deputetja më e re e LSI-s, ndërsa tek PDU-ja, situata është pak më e koklavitur. Emrat e meshkujve që rënditen në listë nuk do të llogariten pasi ky subjekt politik nuk ka respektuar kuotën për barazi gjinore, duke quar kështu një tjetër femër pas Elna Xhinës në parlament. Kështu mësohet se deputetja më e re nga rallët e PDU-s do të jetë Florenca Halili, ndërkohë pas heqjes së mandatit të deputetit Aqif Rakipit dhe Gledion Rehovicës, ka reaguar përmes një deklarate për mediat ambasada e SBA-s në Tiranë. Në njoftimin e ambasadës thuhet se mirëpret këtë vendim të KQZ-s, ndërsa thekson se kjo tregon se në Shqipëri po vijon dekriminalizimi. Ky vendim është provë pozitive se procesi i rëndësishëm i dekriminalizimit, filluar në dhjetor 2015, vazhdon në Shqipëri. Kuvendi i Shqipërisë pritet të shqyrtoj dhe miratoj 8 projekt ligje në kuadër të plotësimit dhe zbatimit të reformës në sistemin e drejtësisë. Në agendën e kuvendit, po në kuadër të zbatimit të reformës në drejtësi, është edhe konstituimi i Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor. Vijimi i zbatimit të reformës në drejtësi do të jetë në fokus të agendës së kuvendit të Shqipërisë edhe gjatë vitit 2018. Kuvendi pritet të shqyrtoj dhe miratoj 8 projekt ligje në kuadër të plotësimit dhe zbatimit të reformës në sistemin e drejtësisë. Nismat janë propozuar nga deputetët ndërsa janë mbartur nga viti i shkuar.
Konkretisht në agendën e kuvendit, për vitin 2018 janë projekt ligji për noterin, projekt ligji për shërbimin për mbarimor, gjyqësor, projekt ligji për organizimin e funksionimin e policisë gjyqësore, projekt ligji për profesionin avokatit, për strategjinë e edukimit ligjor, projekt ligji për promovimin e shtetit, për profesionin e juristit, për ekzekutimin e vendimeve penale dhe projekt ligji për ndërmjetësimin në zgjidhjen e mosmarrveshjeve. Pas pushimeve trejavore, deputetet do të rikthehen në punë me 15 janar. Ata do të nisin punën me komisionet parlamentare për të shlyer borxhet e vitit të shkuar. Në procedurat e mbartura nga sesioni i shkuar, janë 23 projekt ligje, nga të cilat 15 janë propozuar nga deputet, 7 nga Këshilli i Ministrave dhe vetëm një prej tyre është depozituar nga 20.000 zgjedhës. Në proces është edhe një draft i propozuar nga ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, aktualisht deputet i thjeshtë, i cili kërkon shpërsim të kodit penal në 6 nene, kryesisht për shkelje të rënda të rregullave të qarkullimit rrugor, dhunimin e kafshëve dhe trafikimin e narkotikëve. Qeveria ka për të mbrojtur në parlament projekt ligjet për trashëgiminë kulturore dhe muzet, strehimin social, energjinë elektrike, për koncensionet e tjerë. Zgjedhësit kanë propozuar vetëm një nismë gjatë këtij viti. Situata me mjedisin në 2017 nuk kaloi pa probleme për bashkitë e qarkut të Shkodrës. Kryeinspektori Edmond Tërthoria thot se në 2018 bashkit, kryesisht ajo e Shkodrës i më e madhja, duhet të përmirësojnë menaxhimin e mbetjeve në mënyrë që ndotja të jetë sa më e vogël. Inspektoriati i mjedisit e quan një vit të suksesshëm 2017, por jo dhe aq në raport me disa institucione siç janë bashkitë. Kryeinspektori Edmond Tërthoria në janë pranon se bashkitë e qarkut Shkodër kanë bërë përmirësime për sa i përket çështjes së mbetjeve, por sërish mbetet një problem që ende nuk ka marrë zgjidhje përfundimtare. Funksionet e qendrimit që ka pasur inspektorati i mjedisit dhe pyet për vitin 2017, do të theksojmë disa veprimtari të rëndësishme që janë bënë në kuadër të mbrojtjes mjedisit dhe mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve për efekt të menaxhimit të mbetjeve, por edhe për devijimet e tjera, si në zonat urbane ashtu dhe në zonat malore, sigurisht edhe mbi kontrollin dhe fondin pijor që është bërë për mbrojtjen dhe ndërhyjet e paligjshme, duke respektuar moratoriumin për pyjet. Për sa i përket mbetjeve, duhet të themi që 2017 për qarkun e Shkodrës pak më tash fut në shinat e saj për efekt të një menaxhimi ndoshta më të mirë se sa kanë qenë vitet e tjera, pavarësisht prapë mundësive të paralizueshme mirë nga ana e bashkive, por besojmë që ky vit që edhe qeveria shqiptare ka marrë një iniciativë për pastrojmë Shqipërinë që duam, besojmë që edhe bashkitë janë më të sensibilizuara dhe janë më konkrete për detyrat e tyre ligjore. Për 2018-ën bashkive të qarkut Shkodër, kryesisht asaj të Shkodrës, si më e madhja u kërkohet që të kenë një menaxhim më të mirë të mbetjeve, në mënyrë që të ulet ndotja. Menaxhimi i mbetjeve mbetet problem. Ndoshta është edhe një sfidë edhe e imja si kryeinspektor për të pakën për qarkun e Shkodrës që kjo mrekulli që na ka falë Zoti në gjithë të qark, pra një relief të shumë bukur, pak të mos ketë mbetje urbane, gjithkund të papërcaktuara, të hedhura në vendet të papërcaktuara mirë, ose nga ligji, por besoj që këto bashkit të për vitin 2018 duhet të kenë prioritet kryesor për menaxhimin e mbetjeve urbane, sidomos dhe aty në inerteve, duke krijuar landfillet për inertet, për mënyrën se si kur nërtohet, se kur du t'i hedhin njërtet, apo ato që ristrukturojnë kur du t'i hedhin njërtet. Dhe për këte arsye besoj që bashkit duhet të avën gishtin bi pikat kryesore që kanë bi këte dhe bi ligjin sepse është përgjithsi e tyre. Bashkia Shkodër ka një kontrat me landfillin e Bushatit për depozitimin e mbetjeve, ashtu si që për qytetin dhe njësit vendore, ka kontrata me firmat të ndryshme për pastrimin. Pavarësi saj, në shumë pjesë Shkodra është e ndotur dhe nuk ofrohet shërbimi i dur. Në rast se nuk ka përmirësime atëherë, ashtu si përpara bashkitë mund të xhobiten nga inspektoriati i mjedisit. Që nga kjo e premte rruga që lidh dy njësitë administrative atë të pultit me Shoshin është e hapur. Pas rrëshqitjes së masivit shkëmbor në këtë aks që bllokoi lëvizjen gjatë ditës së njëjtë, ka ndryhyer Bashkia Shkodër mendimin se e firmës kontraktuese për rihapjen e këtij segmenti rrugor. Si
si pasoj e reshjeve të dendura të shiut, që ka rënë ditët e fundit në zonën e Dugagjinit, një masiv shkëmbor për shkak të rëshitjes, blokoi gjatë cenitës rrugën që lidh njësinë administrative pull me atë të Shoshit. Shkëmbi u rrëzua para ditën e sënjtes duke izoluar kështu me 10 banorë të zonës, ndërsa që nga dita e premte, rruga është e hapur dhe funksionon normalisht. Bashkia Shkodër me firmat kontraktuese kanë ndërhyrë me njëherë me mjetë dhe punëtor, të cilët kanë punuar deri në orët e vona të natës, duke hapur rrugën plotësisht, e në këtë mënyrë, ky segment rrugor ju kthye normalitetit. Zona Dugagjinit paraqet një rrezik shmëri të lartë gjatë dimrit dhe për këtë arsye vazhdimisht akset në këtë zonë bllokohen nga devora, qoftë edhe nga rrëshitja e dherave. Nuk është një situatë lehtë, megjithatë ndërmarrjet në varësinë e bashkisë Shkodër janë të angazhuara për të mbajtur nën kontroll situatën. Fortuna e shkarkimeve vijon në hipoteka. Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonej këtë të premë të urdhëroi shkarkimin nga detyra të 8 punonjësve të ZRBP-ve, ku në siti ishte edhe ajo e Shkodrës. Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonej ka urdhëruar shkarkimin e 8 punonjësve të hipotekave në kuadër të ankesave të qytetarve. Ministria Etilda Gjonej ka deklaruar se janë pezulluar punojësit e zyrave vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në disa qytete, pasi janë vënë re shkelje të rënda të ligjit. Gjatë kontrollave të ushtruara nëpër hipotekat në qytetet si Shkodra, Fieri, Durrësi, Elbasani dhe Korça, Gjonej bëri me dije se janë konstatuar shkelje të rënda dhe zvarritje të çështjeve me disa vjet. Në përfundim të kontrollave dhe hetimeve administrative të kryera nga strukturat e ministrisë lidhur me ankesat e qytetarëve, janë konstatuar shkelje të ligjit dhe vonesa të tejskajshme dhe të pajustifikuara në trajtimin e disa prej tyre. Për 15 ankesa të zgjidhura vetëm gjatë muajve dhjetor, zvarritjet janë disa vjeçare, në shkelje të hapur me ligjin dhe duke bërë që qytetarët të ndihen të pafuqishëm për të realizuar drejtën e tyre. Të vendosur për të goditur shkeljet e ligjit dhe veprimet korruptive, sot ka marrë masa administrative deri në shkarkimin e tyre për 8 punonjës të zyrave të hipotekave në rrethet Elbasan, Lushnje, Fier, Durrës, Tiranë, Pogradec, Korçë dhe Shkodër që kanë pasur në trajtim këto raste. Dëshiroj t'i siguroj qytetarët për angazhimin maksimal të timit si ministre, Ministrisë së Drejtësisë, për të zgjidhur njëherë mirë problematikat e tyre në regjistrimin e pronës, të cilët janë identifikuar nga ministria në bashkëpunim me zyrën qendrore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Ndërka zhburime konfidenciale pranë hipotekës së Shkodrës bënë të ditur për Antena Televizion se gjatë paraditës të sejtës, në Shkodrë kanë zbarkuar drejtues të lartë të Ministrisë së Drejtësisë, të cilët kanë kryer inspektim të hollësishëm në këtë institucion në metropolin verjor. Situata në Spitalin Rejonal të Shkodrës për sa i përket rezervave të gjakut është përmirësuar. Infermierja e Bankës së Gjakut, Leze Kapaj, shprehet se nuk ka mungesë të tij. Kapaj thotë se për vitin 2017 kishte më shumë dhurues gjaku se më përpara. Në Bankën e Gjakut në Spitalin Rejonal të Shkodrës nuk ka mungesa të njësive të gjakut. Një fakt të tillë e bën të ditur infermierja Bankës së Gjakut, Leze Kapaj. Si pas infermierës, Kapaj ka raste që nevojiten 10 deri në 12 njësi gjaku për transfuzione apo për ndërhyrje kirurgjikale, por që janë mbuluar me rezervat, kryesisht të dhuruara nga familjarët. A ka mungesë të sasi gjakut pra një bankës e gjakut? Jo, nuk kena mungesat sasi gjakut. Sa njësi ju duhen në ditë? Duhen, si masë urgjensave, ka raste se i shkojnë 10-12, ka raste ma pak një 2. Përgjithsi, na i kena mulluat gjitha, kryesisht me dhurues familjarë, kena dhe vullnetarë, kryesisht janë të infermjerisë, ata janë matë sensibilizuar se tjertë, edhe gjaj rastin të i përshnes, sepse na janë gjetën në gjitha rast, gjitha nevoj si ka pas Spitali Rajonali Shkodrës. Pse duhet të ruaj me gjak? Sa rëndësishme është të ruaj me gjak? Me dhurues gjak është shumë rëndësishme, të shpëtosh një jetë është shumë rëndësishme. Nga gjaku varet jeta, jeta personit. Jeta gjaja ma shtrejt, pra ne i bajthirje.
gjithë popullit sensibilizohet për dhurua gjak. Për vitin 2017 ka patur 1013 dhurues familjar dhe 96 vullnetar. Vullnetarisht vijnë shumë persona me dhurua gjak. Se dhurojnë edhe për fëmijë talasemik si janë Tiranë, se në Shkodër nuk kena fëmijë talasemik, dhurojnë shumë, edhe me ka 80 vit për një herit kryesisht studentat, po edhe populli është i sensibilizuar. Ne kemi edhe qytetarë se vinë dhurojnë gjak. Për 2017 kemi 1013 familjarë. Numri vullnetarëve është shtuar shumë krahasim me vitet e tjera. Muajt e fundit të vitit 2017 ka patur një sensibilizim të madh të qytetarëve për të dhuruar gjak. Gjak mund të dhurojë çdo person mbi 18 vjeç dhe nën 65 vjeç që peshon të paktën 50 kg. Distanca nga një dhurim tek tjetri duhet të jetë të paktën 90 ditë. Në çdo dhurim ne japim 450 ml gjak nga 4.5 apo 5 litra që ka trupi jon. Kryeprokuroria e re Arta Marku ka bërë lëvizjen e radhës në prokurorinë e përgjithshme duke emëruar si këshilltar në kabinetin e saj prokurorin Besnik Cani. Më parë Cani ka qenë drejtuesi i prokurorisë në Shkodër, por edhe në Elbasan. Kryeprokuroria Arta Marku ka bërë ndryshimin e radhës në institucionin që drejton. Ajo ka emëruar prokurorin Besnik Cani si këshilltar në kabinetin e saj. Ai është një prokuror i njohur, pasi më parë ka qenë drejtues në Shkodër, por edhe në Elbasan. Besnik Cani aktualisht është prokuror në organin akuzës së Tiranës. Mësohet se Besnik Cani, deri para kësaj lëvizje të bërë nga prokuroria e përgjithshme përkohshme, ka qenë prokuror në prokurorinë e Tiranës. Kujtojmë se lëvizja e parë e bërë nga Arta Marku ishte heqja e prokurorës së dekriminalizimit. Në datën 29 dhjetor, ai u shkarkuen nga detyra Rovena Gashin, drejtore njësisë së dekriminalizimit dhe zyrën e marrëdhënieve me jashtë në prokurorinë e përgjithshme. Prokuroria e përgjithshme firmosi vendimin për caktimin e prokurorit Dritan Reshka në pozicion në përkohshëm të drejtuesit të prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Ndërkohë, drejtuesi deritanishëm i prokurorisë së Tiranës, Petrit Fusha, do të vijojë komandimin si prokuror sektori i ngarkuar për çështjet e veçanta pranë prokurorisë së kryeqytetit. Pak pas ardhes në detyrë, prokuroria e përgjithshme zonja Arta Marku ka komanduar në pozicionin e drejtores së kabinetit zonjën Alketa Zifla, e cila ushtronte funksionet e prokurorës pranë prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Rruga në fshatin e ri, që vetëm e tillë nuk mund të quhet, prej afro 3 dekadash nuk ka njohur asnjë investim. Banorët shprehen se situata bëhet akoma më e vështirë kur ka rreshë e shiu, ndërsa fëmijët detyrohen të shkojnë në shkollë me çizme prej baltës dhe ujit që pushton këtë segment rrugor. Rruga në fshatin e ri të njësisë administrative Postrip, edhe pse ndodhet vetëm 7 km larg qytetit të Shkodrës, është lënë në harresë të plot prej afro 3 dekadash. Në këtë zonë jetojnë rreth 130 familje, të cilët çdo ditë duhet të kalojnë mes gropave me ujë dhe baltës, ndërsa rreshjet e shiut e vështirësojnë edhe më shumë situatën, duke bërë thuajse të pamundur kalimin me këmbë. Kështu që ata detyrohen të lëvizin me automjete të ndryshme. Banorët shprehen mjaft të indignuar dhe të revoltuar, pasi kërkesat e tyre të herë pas hershme kanë rënë në vesh të shurdhër. Rrugën peshin e vet, flet vet puna, nuk kena pse flasim. Kërkesë kena bën, po kuj me i bën? Si fshat ka i zëtë vjetë që kënë rritu. As në karë kush mrapa, me thonë mene janë anë të ardhën për jashtë shtetit. Për në ti me vinë, kur morin vodat, që për ti të gjithë vjekush. Morin vodat, i ku në shkojnë, atë të sibjen men kuj për njëri gjallë, që këtu gjallë, që rrugës jeshtë. Që po shini vetë rrugën, që fa rrugët e këtu. Në godisin këtë rrugët, dhe që për fminë bile. Le për një, se në ka në shkuj e shtu, shkojmë, puna jo niku. Që është në fillimin e demokracisë, me partinë e punë se kjo rrugë kokën në rrugë më të mirë në Postrip. Do jemi banuar të ramë prej fshatrave, ble tokën për kushte më të mira. Rrugët sot janë më të mira me dalën prej kalse mes 7 km afër qytetit. To kjo rrugë në rrugë tira, si shkojnë fëmija në shkollë, kjo alule. Përse të bëhet fëmija jonë, dimë në verë shkojnë me qistë me në shkollë. Pra, s'ka është mes verës, e ishin me rrugë fëmija në shkollë, tu si kur është bo dalime në farë do sistemit. Faj i sistemi, i qeverisa, se nuk është puna, është partia demokratika, socialista, por gjithë. Për sa kilometra rrugë këto, e ndragësh më lidhë me asfaltin, e vetë me rrugën pasri pashtë kjo. Rrugën po është një vetë, fëmija shkojnë në shkollë që gjithë kënë,
Ato shkojnë fëmia për ditë në shkollë, çfarë është rruga? Problemi i rrugës bëhet edhe më i madh për fëmijët, të cilët detyrohen të kalojnë me çizme me sujt dhe baltës për të shkuar në shkollë. Edhe pse janë bërë me 10 herë premtime për shtrimin dhe sistemimin e kësaj rruge, deri më tani duket çfarë që gjithçka ka mbetur thjesht në kuadrin e një premtimi elektoral. Në kuadër të rritjes parametrave të sigurisë rrugore, policia e Shkodrës ka pezulluar 11 leje drejtimi për te kalim të normave të shpejtësisë, ndërkaq ka arrestuar në flagrancë një 38 vjeçar i cili u kap duke drejtuar mjetin në gjendje të dhëur. Gjatë ditës së njëjtë nga shërbimet e policisë rrugore, u arrestua në flagrancë shtetasi Indrit Halili, 38 vjeç banues në Shkodër. Arrestimi i tij u bë pasi në rrugën Shkodër-Shirok, në vendin e quajtur Ura Abunës e Vjetër, u kap duke drejtuar në gjendje të dhëur, në masën 0.76 mg për litër, mjetin tip Nissan me targa AA 268 MV. Materialet ju referuan në prokurinë rrethit gjyqësor Shkodër. Për veprën penale drejtimi mjetit në mënyrë të parregullt në gjendje të dhëhur. Gjithashtu nga policia rrugore, në kuadër të rritjes së parametrave të sigurisë rrugore, janë marrë masat e tjera administrative. Kështu janë pezulluar 11 leje drejtimi për tejkalim të normave të shpejtësisë, si dhe janë vendosur 123 masa administrative për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Nga shërbimet e policisë rrugore do të organizohen shërbime të ndryshme për kontrollin e zbatimit të normave të sjelljes në rrugë, me zbatim të legjislacionit rrugor me qëllim parandalimin e aksidenteve dhe normalizimin e rrjedhshmërisë së trafikut rrugor. Ish presidenti i Gjorgjisë Mikael Saakashvili është dënuar me 3 vite burg nga gjykata e Tbilisit. Saakashvili akuzohet për vrasjen e punëtorit të një banke në vitin 2006. Gjykata e Tbilisit e ka shpallur të fajshëm ish presidentin Gjorgjian Mikael Saakashvili për abuzim të pushtetit lidhur me një vrasje të vitit 2006, duke dënuar në munges me 3 vite burgim. Gjyqtari Gjorgji Arevadze ka shpallur sot vendimin kundër Saakashvilit, i cili ishte presidenti Gjorgjisë nga viti 2004 deri në 2013. Gjykata ka gjetur fajtor Saakashvilin për abuzim të fuqisë së tij si president, duke tentuar të fshehë të dhëna për vrasjen e punëtorit të bankës Sandro Zhirviljani dhe faljen e 4 burrave që ishin të dënuar për vrasje. Zhirviljani ishte ullheqës i departamentit për të huaj në Bankën e Bashkuar Gjorgjiane. Ai ishte gjetur i vdekur me 2006 jashtë Tbilisit, me shumë plak pasi ishte parë, teksa kishte folur një lokal me zyrtar të Ministrisë së Brendshme. Vrasja e Zhirviljanit dhe mosgatishmëria e autoriteteve për të hetuar vdekjen e tij ka rezultuar me kritika të ashpra në qeverinë e Saakashvilit. Saakashvili, që tani banon në Ukrainë, ka kundërshtuar vazhdimisht akuzat kundër tij, duke i cilësuar si të motivuara politikisht. Më herët Ukraina ka refuzuar kërkesat e autoriteteve të Tbilisit për të ekstraduar Saakashvili në Gjorgji. Gjevahir Sukaj ka firmosur për të qenë zyrtarisht pjesë e vllaznisë. Sulmuesi la një kontratë deri në fund këtij sezoni. Sukaj rikthehet tek vllaznia pas 6 vitesh, duke shpresuar që ekipi të kalojë momentet e vështira. Në janarin e 2012-s Gjevahir Sukaj u largua nga vllaznia me shumë zhurmë pasi nuk pranoi të futej në lojën e një ndeshje ndaj Skënderbeut, sepse nuk ishte paguar sipas marrëveshjes. Sot pas 6 viteve, sulmuesi është rikthyer duke firmosur me vllaznin deri në fund të këtij sezoni, me shpresën që ky ekip të kalojë momentin e vështirë. Erdhi një moment i duhur, i përshtatshëm, që me të gjitha mundësitë, kapacitetin që kam si lojtar, uroj e shpresoj të ishim për ekipin maksimalisht. Do në mbështetjen e duhur e këto gjëra që besoj se do arrijë gjithë. Mendoj se jenë atë pjesa e ekipeve të mira. Ka marrë me dëshirë të plot. Unë gola më të e brejdu unë, se sa publiku, sa është normale. I premtoj që do jem 100% i përqendrum të për ekipi vllaznisë. Sukaj thot se u largua nga Partizani sepse donte të rikthehej tek Sepahan, por rrugës gjërat ndryshuan dhe përfundoi tek vllaznia. Kontratën te Partizani e kisha. Isha në rregull aty. Dëshirën e kisha,
them drejtën me ik jashtë, edhe i kisha mundësi dhe i kam prapë, por duke ditë, duke pasë se janë edhe familja gjitha, nuk mundesh me lviz kollaj si që lviz ma për para. Dhe duke pa vllaznin që nuk është momentet shumë të mira, zgjolla një ambient shumë përshtatshëm për mu, ikja për mua mirë, për jashtë. E vendosa, sepse unë me drejtuesit e Partizanit jam, mashallah jam okej. Ideja është që unë sinqerisht kisha një ofertë nëse pa hani, dhe e kam prapë. E bënë në ofertën, mora letrat dhe dosha për mik atje. Gjatë rrugës, ndy viju në disa mohabete, ma mirë ta bëj një gjesh më jo është mirë, shpresojmë edhe ma gjatë, si di si merë futbol, nëllë si nëllë që unë sot jam tu. Sulmuesi shprehet se do të mbetet zë kritik për gjërat që nuk shkojnë në menaxhimin e vllaznisë, edhe pse është pjesë e këtij klubi. Masu Gabovsha, herë që kam folur për bashkinë, ka kanë para 2 vjetëve, mund ta bëj prap nëse mund të ketë gabimet. A ke parasysh herë që kam folur për bashkinë, kam thënë që e mira e qytetit Shkodrës është që ta privatizohet ekipi. Futbolli janë gjithë botën privat. Sukaj nuk ka frikë se vllaznia mund të bije në kategorinë e parë. Jo të unë që nuk ndodh, domethënë të kem frikë. Por as vllaznia s'ka frikë, vllaznia është një emblem që edhe duke kënë duke rënë nuk ja lejon vetes se ka është ekip me personalitet, pavarësisht se ka pas ndryshime, probleme, shqetësime, lloj-lloj gjëra siç ka çdo ekip. Po jo se mund ta mendoj vllaznia ose mund të ketë frikë vllaznia se mund të bëjë dytën. Ka dashaketësi sa të dush në çdo lloj ekipit, shpresoj që ti kena sa më të pakta. Shkodrani sqaron edhe një herë atë që ndodhi para 6 viteve, para se të ikte nga vllaznia. Kur ika në Iran, i kanë pagu vllaznisë 50.000 euro. Drejtuesit të bashkisë, sepse bashkia ishte presidentin atë kohë. A është faktume, ndërsa tjetra, që i kam thënë unë, mu ma është bo një ofertë nga ekipi vllaznisë, jo nga bashkia, pra 3 vjetëve, dhe ma bo një bisedë një minutë telefon. Do vish apo s'do vish? Që unë jam përgjigje shdo. Mund t'jem penalizu që kam folë gjithmonë atë që duhet? Sukaj nuk preferon të azbuloj se cila është paga e tij mujore tek vllaznia. Po t'ishte për lek isha nëjtë e Partizani, kisha gjetë dhe ma mirë. A kuptan, po këtu kam qef, mi shërby, është mundësi sa kam. Nuk kam morë asë për lek, asë për ashtë. Paga është me sa taj si lejtar tjerë grupit. Vllaznia ka patur problemet theksuara në repartin e sulmit, duke mos finalizuar aksionet. Ardhja Sukaj rikthen shpresën se ekipi do të shënoj më shumë gola. Zonja Zotrin do që drejt për drejt zhvillimet kryesore të ditës këtu në Antena Televizion. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen. Bashkë miro takofshim.